Për se të kërkoni kur mund ta gjeni. Ju presin mbi 250 makina të reja dhe të përdorura prej markave më të njohura. Albini Auto në Rymlang, Thyri, është partneri juaj i parë për makinën që ju dëshironi. Na vizitoni dhe befasoni me ofertat tona ose klikoni në webfaqen tonë www.autovizalbini.ch. Albini Auto, ne kemi çelësin e makinës së ëndrave tuaja. Shpije Kërja lonët Ehe, bje Me punë për bishej ka më ketë të më njërës Që shme thirë më asamin që a di Ua, da shamir Prit. Çe, prit se dole për. A ko bëra më bash? Po, prit pak. Prit. Hajde. Hajde. Jo, ku po don këni? Hajde këni, ne ka dera. Po tu ka kaj shkurtë bu. Jo, më këni dera. Ha, jo, këni. Hajde se e di unë, ha, sa di më këni. Hajde këni, ha, këni dera. Ka po donën e kazidi me dol. A e mirë apo? Mirë. Apo lodhës? Mirë. Apo mërzitës? E ka pak. Qështu jo, pa karcen? Pa e mirë me thonë. Jo, a e një mirë? Ua, loj, bëba, që qështu? Hojde, pojde. Qa që di punë akne? Qa që di punë akne? A unë gjëmë dikun? Po hajde ullëm, bërë, qaki, qaki. Edhe me Ramazan në bërë, që me në qënë të më mirë. Sa në qënë të pak Ramazani për ndonë në gjënë. Paku bu. Ha? Paku. Jo, pak shumë. Po unë e plako bu për më nënë. E, faqa me bërë. Gjatë të bëjtë vetën. Ola po, bërë, këtë dynjo për mundë. Pak, ullë, këtë dush, këtë dush. Ullë, këtë dush. Këtë dynjo, bërë, në rëndësi një fjallë e mirë me të mirë. Qa bullë Ashtu kështu sen me veti s'ki me mu. Ja. Ma mirë o batë co kur dekësh. Halki me thonë një konë burë i mirë me ta bu halal. Se me thonë të hube e pëshurë sa gjenozën. Qa ashtu vëlla, fjallë e jote. Nuk ka ma ke. Shumë fjallë me venë. E batë su në qështu i mu nuk daj mi rritë edhe familjen thmin e mi. Edhe vlas një lokin e ketë mi i duku. Një u kalzu që do të marrnu me lere me ftyrë këtë dynjo. Pa, qa. Se për nëryshe, të hangër dreqë. Pa, ani, jo qëshini? Mirë. Rahatsh, Me familji? Pa i mirë, ja. A por nën këtu a jashtu? Ja, jashtu, jeto jashtu. A? Po. Ku? Veç vi këtu më poshevë. Düsseldorf është atje. Düsseldorf? Po, në Gjermani. E kona e ratje. Po, që shë? Mirë të kake. E... Ani bacan. Qa që ti puna, be? Ah, bre bacë. Ah, bre bacë, bre. Ah, be, folë. Ko këra di shka në halë, bre, mi gjabit. Halë, halë, kjo dynjo, bacë, kërko s'ko njeri, pa halë, pa dirë. Dikush e pas ma të mdoje, dikush ma të vugle, a më pa dirë të pa hollë s'ko. Ja, që është është. Unë një e këmë po s'kejnë ka dikë, më ti. Eh, në mba. Po më vjera më be bas me të kalzu, po. Ja, ja, falë, ishë më të në kështu, një majri si ti. To ti për interese, kështu veç. Bacë, më nëshë më gjithë nëjë porë, bacë. Porë? Për shka bëtë duhen porat, më bëgjemi. Kështë duhen njeri gjallë, bacë. Me hangër, me pi, me punu, me... Aaa... Me hangër, me pi, po mërë, po, bojmë diqka. Këtë mujë Ramazan e batë. Banë seva, pa batë seva, Allah e shkruë. Që batë se për të thamë. Me bo më lutu në për ty. Një besë për taj apë. Po. Që edhe qëka së pas kemë rri, kemë mëri. Amin, inshallah. Po me bo batë më lutë, kunder të e që nuk lutë na, po për thamë. Te tash, kuna e këmë sy më lutë, kunder të ti. Për te bel ka hupë. Jo, bre.
Aj, zato, zato. Po të kalëzë, jakum hu forën. Haj, kum zë unë i taksirotë me këtë njërë. E, bacë, qështu kjo dë një taksirotë është? Po, a? Sa të gazon mu nëse të zë ty? Hajde, pojde, rëvët, rëvët kjo dë një, visilë të bacë, e, bërë, bacë. A në qëka mu i me të një mu për mi gjabim? Veloj, bacë, pas në i porën ma gjithë. Mi e rishkon se qëkollot asë jam dërën, të këti kam të prisht, që kam të mitë asë një. Po? 3-4 kam të mitë, këti kam të hujtë. Po për një 20 euro t'i gjoni, së është problem. He? Ha? 20 euro. Sa? 20. Ba qaj të bëhe gore me mua? Se? A kina i top lëmë të pa që të falë? Jo, mërë. Fëllime? Jo, mërë, 20 euro. Qërë bërë? Ti e bërë që 30, pës më më thuj qështu. Më më gjithë e më më një mua, plus në bërë tonë. Në pare, jo në të? Njërës tonë, në familje tonë, në shpi tonë. Qëtu e korik ti e konoki në burinë? Jo, më në burë, pa. Qëve pas 20 euro, më në? Shumë e madhe. A? E madhe është 20 euro. 20 euro? Po. Shumë e madhe? Po. 20 euro, 2 litra zetinë më bat. Dy pas të cigore, biber, kryp. A skrypin e ju, vikijet, shka? E, valla, ma bas, ma më sukurit. Ma bas, ma, ma. A di qysh bja ma? Ne e pazorin, ha. Qërë, kjo na fok, kjo na fok, qështë ka orë na bërë, unë qështë ku morë, po? Rollë basë djenë. Po? Po të kanë zesur, jemi bereqeqëm. Po, ta donë punën ty? E, po, jemi hajshëm, valoj morë qëkën. Ma pat me se hupë këtë mjështë ta ka që zutë. Pasë, po, qërë, ka erda pletë shpija poshë. Po? Ko mujtë mi u hiranë, shpi për shpi. Po? A mo të kërërë, so shpijinë, ku më pakarqy, drejtë në shpitonë e erda. Ta posh harakotin që e pas ke këto shpinë e mirë, ti posh regullin, ta posh përshenë... Aj, që më ka gjithë me to. E posh shikiranë, bo që din kuhin. Po, po, pesha, pesha, që pedi që. E, ta shti marra o për ty me thonë 20 euro. Alloj, ba, tja petë din që korija për burra o. Po, a. Ha. E qka me muj me të një mund tjetër sana, muj di qka me të gjithë punën a i sanë me punua. Punë? Po, është ti në punë e merë drogën të hune. Po nësaj këtu, e këshirë që të vjetë. Në pas me soba, pas ta faqë jo me kompjutera, me komira, me ta përqila burën, me pulla, po, ja, për ndryshe, ja, qërmi durë të bërë. A... Tu... Ja, me hek barin këtu, sa... Ti e kujna konë në bashkari, si në domo, se në bashkari u deshki me onë zarpaqore se boba su krykë. Ma durë të mija s'kanë prejkë bishtër furki. A... Qërë pa tiskë, vishme po ma odë nili. Po që të jetë pa pare ti. A? Ja, valoj, bas, ja, se qëre. Unë e bashkë kur jesë papore më qirin ullë. Bile, bile, tash kuve të funit, ma shumë po kom qefë mund shtu punët. Me mjetë pashë, ja. Se kur qesë vishkëll, gjithë mund vjetë rruqë. Por ne me lozë. E basë unë për punë, nuk jam basë që jem plokë. Tu të natalon keqë, e ti nërvëzurë. Ja, s'ki këto që shumë të aprish zamën në basë. Ja, ja, s'ki punë shumë. Se qëre gurbeqorit mi amor njërësën. Mi ahongër dinori valoj zotit, vërët. Osi mi api gjokin. E unë nuk du me ta morë porën pa mirit. E, t'lungoja se. E, se isha kini bojë për njeve, asë një shtetë në butë, nuk e ko popullotë të shikim na. Qashtu, me zemër të mullë. Ka një mu këtu, nuk e kanë zhalit, për kur gjo. Këta qërnojnë këtu, bacë, në kësu, me himi au lip gjinohë së fjopin. Jo, bre. E ju shqyqër, lëmë t'ju, ka njëherë po që ditë në po thëmë, qëfar zemër e këshë i po, qëfar ahmeti, halal bëjë këpë të batë, vëllo. E... Qështu? Më skoj me mi gjemi, më skoj. Po koj? Martini, apo të njëmona i sanë? A? Martini. Jo, bo batë, qëfar të. Qështë jo, bre, bo ti? Sa të mujë të batë, jo, bo laj, në të bëllë mo ke. Bëllë mo tash i kanë mëri pjela, kanë ko para viti. Gruja, shanës, po mënë më vëllohë, se vëllohë, vëllohë për qefi e kom posë, alo e kom, a mu ka mërë të tash edhe mas mizhve, ka pak, e do një bëgjunak, hajnë me detë gujë më gujë me torri. A, po. Po, ja ka marru shpirën me bazen, një tamën vëllohë ma lapa izolu, po, shka me bërë të gjollë, me bërës nuk ma koha ishe, adin, obligim se ko, po, e, është me tulla basë. Po, po, tani po. Ku plasarit, ko që shumë vëllohë këtë bira-bira, o. E ajo verë është knoqë. Po, plat. Po. Vjen e ditë të une. Po, kësmet, po. Rime dhe eshe. Vjen Martini kësmet. Va, knoqë është po t'kallëzëj. E, a dim njët po t'kallëzëj drejta, a dim njët. U mërdhenëm se, po frynë o bat. Bile kërë njerë me një që shfi islam finë, o ta mërmene që në shkretini e, a që në zalin, në shtetë të arabeke, po kërë frynë ka njerë. Po. Po, e une së qëmi zëti bat që jam nej
një mishtri që i apë shpisë. Ju që se mi zotu. Po valoj pas për të tëjë. Sma të puna, ba. E, bëj, ka bol më ngrime, ba. Pse shkon Martini t'i s'kishe. Më kërsi të dhëmë. Qa të amo që me lysë se lysë. Kër të nëjë kajsë, njëmë shumë i keqë. Qyë ke këmë grybë? Valoj, për në të grubës, ba. Se hajtë vjedim në emë, thëtë. Që a borë emë, mërë do zolë, e lyje mes nëhe flotë, thëmë qëvelë hakurje. Vjedim në bje burë, minus unë, qashtur i ka qenë bona. A di ka qoni që i lokës? Po, po. Edhe, shka bëj, i grubës në gjithë, i thëmë këthetën shpinën ka bira, ta lena, mërdhinjët këtë. Valla, po qëhet sabato gjimu, po shë me bo, unë e kumëra e kumë prish. Pa, ti e valla e vaske smu. Ja, i zëti më folë, shëlla ba ka bëhlele dhe aje. E që shtu batë, tani shka me thonë batë, ku hinë nuk kina. Jo. Jaj, no. Batë që shtu. Po. Qatë një tavolinë, në kalonë në bozi, a maja e vjetërë batë, sa një folë, kushta e. Po. Sot, po shka me botë, është njëra ju rritë. E me tri karika veç. A një? Po tri shka me boban. Dy ma të furta, e një me e likshte një natë. E gruja e minja shkretë të tamën e qiti të nxjerë me pasull në tavolin. O, onë që shka i shunë qatë kariken ma të likshten. Aja veç beke kështu njët. O, onë do të rakë erë, shë, të thy, e një kome karikës ti një me nëmër me thonë në bërë. Jo. E, helos, dy mu i dinë spitalë, batë. Më zvetë një. Valla gjash pej, e kanë kjepë, se... Ti për të keshët nështëta. I shvala nuk sëpërvan zëti, ba se s'kesh ma keshë. Ja, dhe se përvan zëti. Asë në rokë në shpinë, grota, asë në barkë, asë në kra. Metë që shto, ha, ha. Une, fuja fladit që. Ja fladit që. Pa që orë, ba s'pe në shpikirë. Gjif ke bilet gotë. Falë që fu keshët, se përvan zëti. Ja, ja, i më shkëm e bëhaj për me kisho mirë, valoj, se me rruat në fëtyrë ma zërë dolin. Po, po. E të një qështu bat, një orë i gjyës venë e kom. Me hitu pora me dollë të masë. Një trinë e kom që ty, gjyësën e kom drunë, gjyësën të neqës. Bile ki ku kërset me orë të unë. Të neqë e kogjë kërset shumë. Shumë. S'po kom pare bat, asë me blikë kuzhinën e mirë, edhe unë di shka e mira. Asë po kam tavolinë, asë po kam dyrët më gjitë, asë nuk po kam sen, asë me ly. Në më është më gjitë një 7.000, 9.000, 10.000 evra. Po? Me që ato e më sheli, tash ma si ka dollë së një pranverës mire, po që ju, shënë shëpacë, shka me ba tash. Me që unë e kom një që ti jep, hoptas edhe më sheftas, kom një. Po, qashtë, qashtë. E, tash, veç unë e ti të kakëm edhe zuti. Ka herë, se dhëtë me ditë ku me dhonë ka herë. Po, valoj, rruj i batë, se të vjenë të një farma trapozë. Po, përshë. Të një farma shtruse. Ta linë krytë me kështë, merë me të mirë, bohët me loqë, të i ti rrunë porët. Si ti rrunë ma, se shë. Ashtu si ti. Rruj i batë. Po, po. Valoj, ka plëtë. Rruj i batë. Sa e ke morë që tonë? To? Që të ka këtë kanëpa? Po, po. Së pëm pëllë qejka, ja me fanim njërë. Se ndarës të më të adhona? Ja, ja, ju, për që fërti. Ja, qështu batë? Ani, Martini, qësh është Allah Illa, o mirë? Kalëzova pas mira, që ki njëtë hiqë që në bëllë të kalëzova. A të me dhona i sene, po? Baj, baj, me kësi që të bare që të është sene, qyri me bëjmë di qësh? Shumë be batë të kaka. Ja, së shumë. Valoh, e batë shumë qatë pjesën e vogë, që anë i nashta, i kësha rati qysh, i kësha hongën syëm. Kjo orë basko ka pëse s'pe mjëllë grumë, mami. Jo, mërë bari. Në mu mjëllë grumë. Ja, ja, këtu të tërë. Kur gjo, kur gjo dhe të thosë të lëshën? Po, a pa thua. Ja, mërë. Batë. Ta. Sa po mjep? Po, i njatë 200 erë në mujtë. Sa? 200. Batë, a për një me kësë, për s'pi bëha i gore, me kërkonë sëta? Jo, mërë s'pi bëha i gore, 200, kjo s'është punë. Me që pështime të dhonë 250, bësh më pëthonë më qështu. Po, ati pa. Batë, që shë për të tëmë? Pa. 1.000 evra. Po? Mjep, tako siti, këtu shkaj marë dhe në këpiloqë, është i mirë këtë guri. Po, përsen, i mushi, e ati mirë i lulla. Këtu, në përkoqka. Ka kofi jetë bore që i mësu të Martini qëtu. Ja heki, si ja kom lonë, asë njerë. Ti heki se këgjë të paska mush, a i gjoli para mi e
s'pas ka punu heq. Jo, ola ka punu bol mira, po shkoj tash. E, dol jashtë. Shpinë ta kshyri. Ja qeni drejtor, ta erus. Dalavëgjibile so honi, mirë hona gjashtë. Shqyr, shqyr që ka alon njerës mirë. Ta në reqi, ta loj, ti qeni drejtorët, fakturat që këti paguj. Pa fakturave. Trimë, si të vinë turë. Po ja, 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 si qka ki me pagu, ti të në mrena si qka lyp. Po veç bacë, onë që të zgucoj me hime punu. Se? Pa pas qasë që edhe mrena. Ja, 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 mrena si qka lyp. Ti na i hajnë vjellë. Ja, këtu zrinë hajnët, ja, këtu i kam këshin e mirë këtu rrejtë. Kush? Së dhjetë bacë. Ja, ja. Nuk di mu kur, më së shkur. Ty, dash më shpej një punë, këtu. A, ja, si më shkish bes Edhe qelësat? Po, mrena. Po? Shumë e kontrolloj, po... Po, balën të mbile. Nuk më se zhalit basë për pak. Pa, asë pa di, mërë mi gjamin shumë. 1000 euro. Hajt, 500, bërë dje. 500. 500? Po, 500. 500 pranej, me një kusht. Hajde, me një kusht. Me milon këtë porë për njëherë, për 12 mujë. Po? 6000 euro, asë e di matematikën. Po, a? 50, 50, 52, 50, 50 edhe një gjo, 6000 euro. 6000 euro. Mi e? Që une edhe unë më ka një lumë të një gëzumë kur të vitu ti. Po? Edhe ti me hek gojnë me thonë, ja ku më kry për një vjetë. Po, bon edhe ashtu, bon edhe ashtu. Qështu? Po, kryt ma shlirë edhe për një kretë. A hi mërëna mi pare ka qështu? Qështu dush, dash mërëna, dash jashtë këtë. Pi kurit marrë me punu? I nesërit njësi. Ja, s'kom, nuk kom, nesëra nuk kom vakë. Po, hi mërëna të kaldzoj. Kur mu i mjerë një smalë? E, basë, fa të kake ti për njërë një. Hajtë. Hajtë, hajtë. Pri për para, basë, së di ka me hijun. Hajtë, hajtë, që dera këto që s'petit, s'pash në dera. Ha! S'ki po dera kur, ba? A mon shpit huju, basë, di. Hajtë. Kuf, mira me hija? Pa, pa, hajtë. A, bismillah. A, pa, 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 pa. Huf! Hajtë, mishë. Mashallah, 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 basë. Punturit, ja e bëzut. Bravo, bacë. Hajde, bëgjëm, hajde. Kebi, na fo, kebi. A, po, po? Hajde, hajde. Hajde. Komu unë gjë, bacë? Këtë dush, moja këtë dush. A, va, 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 va. Mëra, po. Mëra, po, bacë. A mu i dole? Valo që e ka dole. Jo, a një qështin, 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 a Aha, të pëlqen, a? A, ti ku ke bashkë si si shehek? Po, a? Ata me asi sëfrabeza në kryqja. A. Edhe me kësi fisonat borë. A, halal të kërë, pëtë. E pas ke dinastije, pas ke bon. Po, jemi që fa një. A, të pëlqen shumë këto, a? Po, vëlla, pëtë. A, për këtë qepë e po, pashmi? Jo, për pëtë. Jo, për se pëllak mëj. Ja, që, që, në që. O, pëtë, su më shkuat në shpitem. Ja, hajde që kësherë. Shumë, shumë së një jemi po kështu, bacë. Ha? Po më duke që jemi nëjfar kancelaria, jemi nëjfar. Në shpitë borda, jemi nëjfar. Ha? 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 Nisu, nisu, bacë, që së tashti fi. Që? Ku në fërë? Unë së tashti në edhe një 35.000, 40.000, apo më jenë dirë. Të martinjë një smutë që 2-3 herë më veti, tashti thëmë këshe. E lash kur ti i mrena. Po, erdha, erdha, pa. Shka o kjo? Sup? Qe, tu kuzhina. A kuhina o kjo? Pa. A, qe ti kish pas e minë jemë si karika, si kish hi komat. E, po. Shka me bon, ba, shka me bon. Puna, puna i banket të njërës. Pa, qa. Pa, pa, i të punu halon bau shtila, ke lom kretë, ba. Ja, kum lom kretë, kum lom. Po, a? Pa. Tash me muzik. Po, tash me muzik. Ma mirë. Po. Ma shumë për ta qërë. Po, po. Anjan. Nalë të këshyri durë. Sa do, ty të paskar botë li mushtë? Po, ta shpo se për para në më rrëshim. Ani, valla ja po hojnë që sojna në Kongës, valla ma shallohet. Po. Po halal të kuftë, qërë si ditë, me një dhe, ba, me një e mërë për pjecën, edhe me një e mërë të pojtë. Po, edhe ashtu, po. E, po, i shollat dhe me mojtë. Po, këtu që, këtu është. Bani, sa e Konga më pëlqenë, valla, A, shka të kaka së do? O, është për shëbat? Mi mora në sytë këtu. Këtë shka... A, o prima o tona? Hajde, hajde. Këpa, shka të kaka. Këtu? Po, mu isha,
Mu njek me e minën së besohë. Gjo, mërë. Qas tu ka ka gjonë. E bac, e bac. Valla, mashallah. Njo njona qëtë koha, je mirë ti je. Ja, po të duhet da, kësë kohë për me punu, për edhe kështu me kënu, për kemi e. Bas, disha do është ta me të thonë. Po. Ta është për jashtë u goditëm me mund. Po. Me ta kryu keqë shakore thëmë për e shpisë. Po, 500. E për mëra na, dura gruz, bas, ku prejka është manë ryshe. Me fshi plau, katë kështu kështu. Po di jo ne pa burë, jema në vëqës, di vetën me la mire, po di shpija. Thasht me pas prun gruën këto mërana, aja për mërana unë e jashtë, me po mësu, shka po thoti? S'po t'lypi shumë, më bacë. S'po t'lypi shumë. Se s'jom lëk ma gji. Sa? Nuk jam lëk mitarë, a? Sa vi? Një 500 shenë mund. Edhe 500 shenë? 6.000 euro po bojnë, edhe për ato 6 për mund. Unë e mëj me thonë për to 300, po mi në hakve s'pësa u gru. Këta në përtollet të këtu po gjuhën, po thuj, që pi në hak grove, pi shkel një grove. Po qashtë. Unë po du barabara, po thuj, 500, unë e 500 aja. Po, a ti si jam lirë, po që me bontasht. Ne, po tashtë shka me bontasht, zi të kazon të kësherotin, mo. Me pëqe. A pe bojmë qashtë të patë? Pe bojmë një qyshja, bojmë. Që dhe në su? Se e bojmë. U, po na i lenë me fjetën. Në bojmë, Po në me lëqë nuk kemë bërë. Ha? Na lëhëmi o bërë. Po, kur të fshinë e minja këtë të shqiptime? Edhe na, lëhëmi o bërë. Ku lëni? Në, që, po dy banjë kishë sot dina e në pushtë. Ku lëni? Ti këtu në mërëna? Psa, se në shpitonë ku lëni? Po bërë se kina po punonë të u i shpesh. Po? Se edhe po këputa të i sjellë, si me kësi që së me sjellë se kina. Po, ha? E punonë e 5 herë në ditë. Mërëna johët 4 herë në ullë. E ti pas ke bëllirë në mamë. Po. Vim këtë ranë që të lomë, të tërmi edhe shkujmë shpeja, bërë. Aha. Paj, që shumë e bërë ti marë dhe këtu mu lomë. E kemi që janin që të mbërë. Mi mjerë, mi marë, në mujtë. A po dësë e vopë, pa. A të marë dhe shpirti, mërë. A jetu linu? Po. E të mojtë Ramazan? Po. A ke njëtë me fitu shpirblim? Se vopë. A ke njëtë a se ke njëtë? Po. Po të përnet mirën të i në fundë. Bas, ku ke interesum ti me fitu se vopë. Ku këtu një nuk bati hova, jetu mëllim, jetu duru unë një batë. Që ishë mërë unë e përmonorat, iri i batë. Edhe më ullorë shpitame tash. Pa një shkamere batë, për anë tash, kur tash ti është dikon shpe, edhe garisit familjes, më në këshërëm si në vend babës du të më po. Bob du shpë më thonë, më më po, si në vend babës mu. Pontorë mërë ti, pontorë. Pa pontorë batë, pa më shakoj në plakë. Që që to? XXL. Ta më nëzë. A? Nalu? Të këshu. O, qumër për aty, qumër. A? Pse për pas, për s'jo miro? Qumër për këtë. Ani, ani, për për lakë më e pas që trupi jam që si kur t'karo. Qumër. Që pikë, ba t'u kaka këtu. Po, që i guna vetë, që e shumë. A e krytë më pas pasore? Hajde mërë, hajtë s'mërë, hajtë. Mashallah t'ku. Hajde mërë. Hajde, hajde mi gjabim këtë. Ha, kum? Hajde këtë e shkujmë të përjoshtë. Ha, ha, qëka? Që këtu ka ka batë? Hajde mërë shkujme... Po shkujme edhe poshtë, së të kështë... O, basë, bërë shkujme të kaka që kjo ka. A, basë, basë... Hajde mërë burë, qëka o kjo kështu, qëka? Ha, ilumi. Puna, qëka? O, basë, vish pak lembre, bënë se vo. Ilumi, o basë, në këtë dy njo që i ka tri sene. Ha. Grunë e mirë, shpinë e mirë edhe një kertë mirë, ti të trijat. Edhe kjerën të poshë, i sholda dhe grunë e kisej. Qatë kjera për ma e? Po, mërë që kësë me. A, basë, që të ka... Qërë e basë, nuk zgjedhjën? Që të su? Po, a? A ma cilësin? Ja, s'pë t'ishe me zgjedhjën. Unë edhe e minja qëtu flejna. Që? Hajde, basë. Hajde, jetë. A, basë, lumi ti. Hajde, po, basë. Hajde, basë. Hajde, basë. Hajde, basë. Hajde, Hajë se s'kam kohë nësë komunisë. Pare e batë se da ma qenë jam i këpretë që jam e po këtë që jam shpitanë. Po e di po komunisë në nesë për Gjermani. Ani pa që i sholla shkon mirë. Hajë. E i sholla i gjonë edhe tja që i mirë. E i sholla i në keqë nëshë e ju punën në foka e shnetje. Një. Shka me bon batë. Dujon qështu. Shka ki me bon tësh. Kje dy njo qështu. Qështu qelëca së mi dhoj, e? Ja, ja njera. Po, u goditëm në abat? Po, që për mërëna?
Qeset e shtëpis. Edhe për mrena vdonë? Po grus t'ja. Qyre grus? A, e minjen. Me fshin e minja këtu me pastru, a? Mas. A. Do shta me thonë dushka, po. Hajt, fal. Du mu unë që së përmejmë. Po, po. Hajt. Po, bas nuk jo marrë bas për veti. Ha. Hajt. Nuk kam halvis për veti. Po, unë jem zemra huisht. Unë jem marrë për vla. Për vla temi. Po. Dy tre helmë veti që shumë martinja, apo të këtu. Po. Që shumë o tikë për temës. Po, keq ka punë shumë. Se? Qaho? Qaho, Martini? Keq ka punë. Qaho, me pa taj keq aj firmën e vete pare shumë. O, bre, s'po bëj ke punë as pari as kur qo. Keq ka kanë posë gjemë të vetë. I kanë dhonë në për mjek, në për asis në Zhvicër. Në natë me fjetë, po kushte ke 5.000 franga në spital, që kësha ditë. Po, qashtë. Kanë rrë gotin në zerë. O, të e pasë ka gjë. E më ka qu të ti. Bashte ona? Se tha e një, tha se kena bo punë, ka njëherë që të disha te kem ka dhe në punë, kem dhe në punë, më skoj, më së mërzeti, që me botë. E, ka që të ti, bile fakturën shpeja harëvë, se dhe fakturën ma ka dhe në sa po kushtet kë operacion, 4 operacion i ka batë. Ku është të? A, batë. I thotin lukë të ka dollë, një! Skojmë, së mërzit se... Veshken, dë! Dë lëmë të fundë, të që i dolin mas më rëmë i tomlit. Që i kanë dolin, ja kanë shku që mishin. Të! Ja kanë hup gotë edhe vidin. Edhe kotër, i ka dolin mishin i egrë, në lepostrevë. Jo. Bile, bile, po, e ka një operacion që të në zëtë komë, sa më mjek i kështon që, a edhe me terapia, tu hesht në përbojën e përsen, se kjo zog i komës batë, dhe që e kena këtu, pi delë ka njerë për para. Që? Si vu, po i kështu në mëngjeshje me sene, tjekët, e që tu i ka batë, me t'kallëcu sa kushton, qmimi, mu kërë më ka thonë, jem konë të mlonë mend, për t'u e di që kur gjosë së prëstu, fjesht, 35.000 euro batë. 35.000. 35.000 euro, ba, ti po borë si bep me pështu, ti po borë si bep me lona ta me ngurdh, me vdekën, ti e ditë shka përnë. Qysh mja bo? Ba, qysh mja bo, mja pështë të porë, ti e qëjë si vëllë, apo t'ka dhe drejtë, flokën ma qiti. Një shka bile të bëj për to. Një e për punë 500, taj me kumështin bërsh. Për mrena 500, u bo një mi, tash edhe 30 e sa? Ja, di pse u godita u bas ka shumë, edhe për veti edhe për gruunë. Që të 12.000 euro, a kujta që shkojnë për mua, ato shkojnë në fondacionin për Martini. Ja, ashtu po. Për shta, edhe 35.000, nuk e dita. 47, apo bën 47.000. Ko, gjë po bëjtë, matematikë, hebiju, valandanë që. E, bacë, që ta mërë menja me bo si vopë, unë e mëj me shku edhe që tërka, mëj me shku ka vene bëllë, ka shoqata, po t'kallë dhe drejtë, e më kupuje ti, mëj me thiri Lëvis Noqin, se zhalita i 50.000 mi qëtë. Mëj me shku të Halili që ku A mu jo, jo se une nuk ja hupi ftyrën shukëve të blavit tem. Njerë e kom bo njët me dollë në përshështë një blavit tem, me po kush po përgjith, tani më... Ja, për Martini në këshyrim, bojmë diçka. A po? Po, Martini është shumë djallash. A i ki këtu? Po, po. Hinë me riba, së të për të pritë. Hajta monin të kom. E, qysh mi këthy, para, qysh mi avon? Këthy, sholla, ka ingë mërë Martini është në ushët, ajë se sa për mua, ha. Se stranë boci, ka me dikë se stranë. Se, bile edhe që kështë shkymo. Shpesh jam kallë zëj bërës livë, njerëzve që vinë me më livë bërës të une. Se të mashojnë gjepin edhe ta të pjodhimna. Bëlla batë pakë na une qëtë. Po, e. Këmë zanon. Najza. E, hinë batë gjojnë. Po, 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 hipe të gjojnë. Ma shpet batë se dhe nësë kom vakë. E me orë mja njës punës, s'ti jatë thash, kur mëj. Kur du është telis, ja, nesër, mas nesër. Ja, nuk kom bak, nesër ja. Pse? Nesër kom e shku me njëftar. O në komunisë, mas nesër. A, në të nesër, ba, s'ko gojnë a bërë së hupës të onë. Për me të ka du që kjo e punu. Po, barin, a thoi. Po, barin e që tu që. Ani, viju në apet. Mas nesër kom e shku me një të pome. Po. Ta një dilën me një dorsëm. Apet të një omen, të një bajram. A bën, mas një 50 mas bajromit. Mas bajromit.
Po më stani su ke stalon bocit. Po thua. Kryesoria, unë vi kur të muj, tash e kom tam, unë me ditë se kom këto, këtë roma po. Po, kryesoria pun s'lokesh. Hinë batë. Ha, që, po i marë. Shko merë. E hangër. Do këtë e hangër. Ani Martini, këtë më thotë, mësë më kanë une, të desë. Mësë më kanë une, më të mojtë, të i marënë. Kësë më marënë? Kësë më marënë? Pa, ajo të mi bëhtë të laboj, s'ka pak punë, për mi pëtjelë, të me mlonë vetë. Ha, më të isha po milioner. 35.000 edhe 247.000, kusht t'i jetë, mërë. E kom su, procedurën, paku pak. Ani unë që shkom marat, të shkut bjena ju në bona, këshem karat fikshe për mërzijës. Eu, Habib Henanç! Ha? Hajde. Hajde, bat. A i mërë? Po, po i mërë, hajde. Bat, se harrova me të thonë. Hajde, foj. Nështë të skorit në po, që kërë, Po? Me të nejtë, kjeri me nejtë s'po bëjke batë. Thu pëse? Po amartizajke, po prishke, po dryshke. Thasht qilë, sot, ama, sot, adin, sot jem tash masi unë e mo, unë tash u bona i uvi këtu i shpisu. Po, po. Po. Edhe kjeri me donë të rrë? Po dhe me hes, me shku mi bli i lasë, të të sana, kejta, bëdin. Hajde, hajde, kohtë. Thasht edhe pak janë i si lipi i se unë. Jo, e more, ma. Dhe qës, harë haraqme. Amë, a qëki? Po, qaj. U bon, bacë. Hej! Porët, basë, se kështu shku pa porët. Dhe porët, ha, edhe kjerën. Jo më smjep, a më këtu për Martini një bërë. Po, a, ti më smjep se dush. Ani, që, matë. A i ke një, ba? Po. Ani, një, një. A, që shkërësit kanë porët, e reja, krap, krap, krap. Që, që. Turit njëra, basë, falim njërë shumë, pas fash një bordë. Ajde. Për Martini, valla se është shumë burri mirë, Martini. Oh, e kam shok, janë. A, po më gëndi shka, jo për hotër tem, për hotër të Martinit. Hajtë basë, ta një njëherë. Valla, mashalla. A kongë tem, a? Hajtë, valla. Valla, mashalla. Ta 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 ta. Ljumë në në qëtë ka. Ta ra ra ra. Je mirë ti je. Ta ra ra ra. Pa fjallë ti në le. Oh, Allah. Valla, veç për Martinit. O, ta ho zemrën, falim njërë shumë basë. Për të mirë, kom i thonë Martinit, leqim i dhe aporët, po edhe kënojke. Po, a? Hajde, bas, për të mirë. He, kjo atë matic kja. Po, më reba qështë jo? Aha, në më paf. Aha, këthe jena. Në kom bo dollën e bëkësi. Në kom jashtë ti qilë si në brejë. Eu, Habib Nunçi, ku një zëtërë në gjepë, me përshi, me 47.000 euro në gjepë. Tash për të mshejë minja s'ka më mjëftë, kur të thëtë, me shjesa do të ti. Përse të kërkoni kur mund të gjeni? Ju presin mbi 250 makina të reja dhe të përdorura prej markave më të njohura. Albini Auto në Rymlang, Zyri, është partneri juaj i parë për makinën që ju dëshironi. Na vizitoni dhe befasoni me ofertat tona ose klikoni në webfaqen tonë www.autovizalbini.ch. Albini Auto, ne kemi qelsin e makinës së ëndrave tuaja. Por zotë shka na prunë në shpit huj, tuk mësta që të shpit, mësta që të bëshpia të huja? Shpa shpit huj, bën shpit temi të armë, mësëm mësi. Le ma që është shpit temi, mësë fëmë dalonë që i kujna në këtë kjerë këtu? Jemi edhe kjerë. Keq ka përshet që të temë to. Bacabib. Ha. A i te di të sa banë që kjo përshet, Bacabib? E di u në fartë mirë sa banë. A, din sa banë që kjo shpi, Bacabib? Po, Le, këtërë, veni kishë tu. Po, bo e di, tabile. 307.000 euro më kanë dhënë. Në shpi se dhash. Jënë të mlut. Kush ka dhënë? Plët, valla. Kush, plët? Si njeti! Veq a ma shet. Qështu? Po ku e more, mërë Bacabib, se jam të punu në zicër ton jetën me grue, me fmije, me të ton pes roga i kina në shpjesë. Tina t'i gjoll mërnuti, t'i ke hongër bukën qenë që këtë të në punë. Ku e more, me të rikëtio t'i gjoll, t'i edhi që unë e blitë t'u ka lirë, shes ma shtrajt, qështu ku mërë, jo, t'i me të rikëti.
Me punu s'ma da mua për të rikëtijen ma da. Pa der njërësën që kjo s'bohet. A? Pa der njërësën që kjo s'bohet, bëtë se bërë. Vesh me njërës që e këmë bohet. Po të se kje der njërësën kur në kur, kush puna morë s'ka thonë, mos bënda la verë. Ka more pa qore. Ti ki i rajnë halë, kini rajnë ka të unë mu nuk umë rajnë, se unë jam të të mojtë me bukë. Zëtësi është edhe kjo me rajtë. Nga shëpët të thamë, nuk rajnë une, po ti për manë gjetë më shtiftire. Qërë e martin shëpët të thamë. Unë nuk umë quronë, ja kolli qëndëronë, ja kërkush. Vish njërë se të edhe ke po që shbënë prët. Ha? Unë është me bo dhe në kujtë e vladve, se e ka bleti që të shpi, a? E vlad? Ja, tash mos e po thua e kam bleti. DJ janë me 39 shpaka binë bacabib. Aaaa! E ta shpia 370 mjerë. A, hold, kështë për të vjesë në qëshie, konë, po qëshie. E ke po kështë kështë dikonë? A e mjerë, qëshie të tëtë, nuk të tëtë qëshie konë. Para 10 vjetën, 100 vjetën. Qërë e të gjojnë. A, po dënë, po ta shesë. Po mërë me bleu në e blevi, shë mësë më dollë të lashe me letra ja. Mësënë. Që ku më ki letrë për letrë që? Ja, tu në ty zë besoj, ja, zëtën ta. Jo, pa shesë. Ta mërët me nja, t'kallcuva, 370 më ka rëdhën halki, po në ty ta japë me 280. Ja, ja, 280, ja. Une me ta blej, ta blej, me ta pagu, ta paguj, vesh letrat. Une du me po me letrat. A me një shimë një dur, qirat me jepë kur ti bëjsh? A hi me këshyma për mërë? Me hi me, 100.000 t'i opi sëtë, bësabim. U kry, e ki me vetja? Pashra zotë sëtë t'i baj 100.000 euro t'i opi ndurë. E qashtë, edhe në po të thamë, edhe kjerën që pëtashes. Më do pëtashes edhe kjerën? Bësabim, a di sa banë kjo kjerën në nëzitë, nuk e kam qësej, bësabim. Kjerën s'pëta apështrajtë. Ha? 22.000 euro. A? Për harë pishtoshit. Haj, pa që edhe ty t'kjo praj e këzër shpin, këzër shkjerën. Ja shpin du me këqyrë, ja shpin du me këqyrë. A në kjerën e këzër shpro. A. Hes nisë, nisë, si shpitonë, më stanin. A bim, he nangë, që më këtë thonë, vjeti pa t'jo më ngupë me tri vijonë. Qërë, që shtu më delpore a mu të nëjë. Duhet me ditë, jo me mujtë, po, pa t'jo, asë po kom kuna i thamë. O, qëllë më shajë, a? Shit, qëllë, qëllë. O? Hec mërë, hec, halosina, që, bujrëm, si shpitonë. Hec. Që ashtu, që këqyrë s'fa regullinë. A. Ha, qëllë, se nëse me të ndurë, kjeri është jo të tashmo. E gëzëf, se pa shkojrë. Edhe kjeri edhe shpia, për që shëpova one. A, po? Për që shëpova one. A, po të pilqenë? A, zëtë, pasha zëtë, ku të bëhat një ofdi, t'i apit anë porët ndurë, vishë du me posë të loshën e letra të edhim. Ti me posë i mërë, edhe 100 vjetë si shpije, Në nëzicër, në nëzicër të nga shef me letra pa të sabit më punu. Me letra ju një kejnë zvicër, shë që qeni me letra. Po, bësh. Hadë për hana kuftë. Po. Zere tapijat. Ha? Letrat e ku, a i ti letrat e komunës, po kam që me shikjeme në temin filë. Preciduri janë. Ha? Preciduri janë, sonë, freki këmë bo pasorë. Janë të asë që shtilu, të asë që shtë... A se në halon e mendonën a? Së shtë e mendonën a shka? O të gjonë, shpia është e jam, jamo. Po, shka? Po, letrat janë komunje. Më kanë thonë tonën, hajde merri. Se do shtë shansët. Ajte, tonë, ka dalë pretë. Ane, jo dhej tonën, presonë se... Ajte, apremë të shkansot, s'pe di. Po, por e nuk e kam përgut, ku se ja, apremë të kine më shku në shkup. Po, nuk e kam dhej tonën, presonë, jam të këtirit, apremë të në tjetë. Dhej mas barome që jam këto. Qështu? Ate mas barome... 100.000 euro, kur shkune të shpia jote 100.000 euro mje? Filë, 100.000 i ki sonë të nëse. E qashtë, që shjeti? Mirë, shnërës. Mirë, a zote të të fasu. A, qërë vlavin e ki nanë që po t'kallë zërë. Ma nanë, se une nuk ka. Une të rikëtia dajmë ka hecë. Une qështu i kom bërë anët. Kusha? Veq interesën. Të pozati kusha? A? Po, më shpedi që përshu kusha. Hajde bat, hajde. Oho. A. Gjavi? Po, hajde. Këtu ko ka? Po, këtu. Që së dati? O, Martin! Ku je së dati, a je për reporto? Shë, a je mirë? A je fagjoli? A je mirë? Mirë, bre, ti? A ti bu ma mirë, a? Ha? Shë, a je mirë, ti? Ushë, bo, së mi se t'pone zote! Ulla, që shëne si? Mirë, aha! A jeni mirë? Mirë, bre! Familjen vetë? Mirë! Që shë të kalu? Mirë! Gjermania tje? Mirë, krejtë! Me dosme, me sënë të shakanis ka pa? Mirë, marja, mirë, po shë zotë, jaja, mirë, ja, mirë, ka dorë zotë, që shtu me punë me sane, po erë dhe mja bo për herë, bac bibë, që të farë shpije, që të farë sane, e, apo njihi ju bashka? Silën shpije. A? Silën shpije. Ne me lazëm, bi, që të farë, po të tashë, apo njihi ju dhe, a? Se për menë, së ljakë manë, a?
Jo më rikoha punë të mirë. Martin, çfarë shpije, çfarë shpije? Ha? Çfarë shpije? Të kocata jam mirë, Çka fut? Koke. Po çike më ka të që 2 muaj ditë tan gjon punë, an punë, an punë, po thot. Po më punu. Më kosit në para barkës së sana. I kam thon kort, kam thirrë vet, hajt po s'po të dojke. Çu kurse ta shpija jam ja, vësh kë. Aran, çka të thamun në kësaj? Çi çfarë shpije ka bë macabibe ka bë pazar? E jo ka të bë mashit mua. Me kanë ka bë pazar. Po s'po di më as. Po kjo shpija jam, është më qysh mua me kanë. Çe. Shëtash. Qysh? Që shpijen e? Ja, shka e shkëm. Martina, e mirë se e konë së mund të këmë një. Mirë, e në shërahat, mirë, jo shëshini. Ajë në krejtë. Mirë, mirë, po më dohë dhe s'ko ke mirë. Kjo shpija jam është. Qëtë kështë? A je mirë? Kështë e kështë të shëtë e kom shti bibën e kom përnë sukë të me gjithë gru, ka një mirë e pjallë opin mujtë. Kështë shërë? Maca bibë. Ja që si spija jam, a? Si s'është na, po sa gjë. Unë ai të punua, ai të vyta. Po ka pak kretë. Ani mirë, shumë s'ka dole ti këtu më. Vallai dola më në spital më erdha, spital. Çe. Jo ka ti. Spital më erdha këtu. Jam pi për çenza. Ai u bë marak me blej edhe ti ashka? Jo, jo, kjo është spija jam, po mi gjën bim erdha me kshyr. A ka kryna ai puna çka ka bën, te ka bën. Çfarë punë? Po, as ka hallzu kur gjë, a? Çe kshyr. Ja. Çfarë punë? Po e kam punu këtu te unë, më kanë bim këtu. Çka më punu më çabi? Më punu, o borën me këshyrë, sanë me mbajtë, e minën me fshi për mrena, grunë e tina. Para më në rrektor të më mund, para më. Çka? Çere. Da, Martin, fol. Se dati je djali mirë. Po. Me knuk nën mirë ta kam lakmi, po të kallzoj ka dosh ti modhe zot. E ke talentin shoqër zotit, ka hec mirë, ka hec mor, bravo të kuft. Po Me punësu të pacën bibë, mas pore s'ke pas nevojë. Te anë të rritë njera se ki menu me punësu, po nuk ki nevojë se unë i kam punë të mirë shëqërë zotit. Ky i ka renet mirë, edhe ky me punu së pënër, me t'kallëzo drejtë. Po kjo armër në borë këtë të one. Të li punë. Shko në ka thët, shpia jeme, po thët është biba, po thët pënër në këtë të one, shka? Këti, shkë, Beri më shpesh këto. Po sa bim shkon ka thotë ky, po thotë shtëpia jeme, unë kishë parë me blej edhe ky. Kishë tash kur thotë më ka vije, më ka vije motorin me dronë, motorin e ujit. Vish një. Çto? Kishë kur thotë më ka vije motorin, shako si të bore. Se do. Ah, a je mirë më vonë? Mirë, ti a je mirë? Ai i kanë nesër pa shef ashtu. Jo, valla, unë jo ti. Se ju më shudit me do fjalë, vish erdhë hinë në shtëpi, pa thirr, pa kurzo erdhë hinë në shtëpi. Jo, shpëtamë njëri ku do. Po shumë thonë ti punsu pas në bib këto ekip. Po, pasha syt po e kom punsu këto e Me punu me minën e sanë. Ani shushin e dobile. Pa, por që ta e morë, më morë vesë, më kanë hupë diso sanë, më ka hupë dukati këtu e, më ka hupë një maqin e borit e, më kanë hupë këgjët do sanë, por që ta e morë, më morë vesë, mirë që të takovë anë e ty këtu. Që shtë kanë hupë dësë? Po, në shpi. Që atë thashë, Martin. Jeni të më shë ditë, nuk... Jo, jo, jo. Une, jasë jam të ditë, une zho, ja ju nuk jeni mirë. Unë du me lujtë. Jo, une du me lujtë që jesë mundë, vëllajti. Kushë së mundë? Po mërë tiri. Bacabib. Qumër burë e radishtu e adreshë, jo? Po, që, po, që, vlok, që, po. Shkon të thomër e kam punësu e me minën më asë, e shpia e me, e kam vje dhe këtua. Atë bon punë parët që ti qova parët për më shnush. Qëllat parë? Për 47.000 erë, ja kom dhëmë. Qo ka fot Bacabib, 47.000? Tato. Ha? Tato. 47.000 erë. Pa shka, kujnë? Po ti e konë smut, të kanë që u jashtë atje mu. Ti e konë smut, po se de. Ti se den. Kejt na e dim vishtiju, se pa vidi i konë, edhe s'kujtuot kur gjo. Qe? Tu ka fshi, veç e di, ka kalzu, gruja ju. Ja, më shëri gujnë, për tira ka dole. Tha, kër i ka dole, pja, Bacabib, në njëherë, shfar smuja, mëj me ditë Po, smuja, i thot, i në barkë të kanë thonë. Po, une, ha? Po, një, e dyta... Shka? Zorë, diçka të kanë thonë, të përzinë. Mishi egrë. A ju të më rajtë sa ta? Mishi egrë, edhe të shi të në zëgët komës, më ka thonë kjo që të ka dole, diçka. Mishi, ja. Po, e dhomë të tomë, një që ka dole, të ja kanë shpi. Kicë të smuja e ki pas, po ti s'ke ditë sa. Për ata, unë po më që ditë që kjo shpija jam, ti po më thurë shpija e... A, më kini po bëdollë kërë? Se ki seftë të? A? Se datë... E ti ki dhonë pore për mu, mu shlo shune, ashka? Po, po... Kujnë e ki dhonë të pore? Që? Mi gjithë. Në bërë mishësi i ka më. S'kish me tasë farë zemër kish, a... Bili s'lip, s'lip pa ma shumë. Ma të bibë? U voja këmë dhëmë. Po, këtë dole të është pak së më në vloja të kam. Po? Nonëse të babës nuk kam ku me shu, si të mi... Po bësh nuk kam ka shqit kur e herë kërkun. Shumë bojna për një qetërin na. Po?
Ky me marr pore me asoj kërkon zanotkun. Jo. Ja. Ja, veç ato më japin. Vacabi, po thotë kam punsu këta ava e minën me punon shpiteme. Shi kjo shtëpi po thotë është e jemja. Po thotë ka një kavijë këtu as mi ka kry punë. Ja, çto ato rën. Po thotë a mirë Martini. Rënc? Bisa shkëtët. Jo më nuk rënë, kjo nuk rënë, nuk nevojë kjo më rënë, më rënë. Ja, kjo është dalëzjoj nuk atë punë atërë të 5 mjerë. 5 mjerë, mi ka dhënë. Që të pjerit ke kjo. Ma më s'ka posë... Po shka ti ka dhënë ato 5 mjë, bëtë sabibë. Që që ti thonë jetë rënc në shpit vetë. Kjo po të shpija jeme. Po. A, një shpija e këtina është një me. Që shpija e këtina është një me. Po të... Që një shpija e këtina... Po kjo po thotë që kam dhënë 35 mjë, bëtë sabibë. Ja, të rënë. Se pranoj kur me djek po, me pranoj kur je përse bashkë parë. Po nuk është ma rëndë se kë nuk uazohen me rëndë, që që si sam. Këshyrem shime si unë sytë, se unë e te di që si unë që sytë që sraj kur. Bat. Po, hajde fol. Sa pare që këm lipë shtë bërë që ne? 35.000 euro. Ma patë që kime dik. Edhe ti kime dik. Po e di unë. Kime Martini. Ky s'ka derë, ky nuk lodhë, ky përftyrë nuk lodhët ky. Gojlës këm. Ha? Unë e këm pas, bat, e këm pas shtirë në fillim. Po. Tash më sumo. A, tash më bëj. Po pse i ti thonë rranc, kë rranc nuk kosht 3 herë, 4 tash. As haj nuk kosht. As dallavërgji sosht. As kujon kë punon me njerëz. Kënon. Po na na përdos. Mos dukati. Ai është më halal, kush e ka halal? Sa bi mos e. Sa njerëz se ku? Mos dukati ne ka vjell. Kaj di ka. Mos tani sa. Sa kilo dukati ke pas? 4 kilo. 4. Çes pa rranc. Dyk. Ku ka mota që kum çumë shit dykam. 4. Bacabib, mos e thu njët, huj rëndës, e vajnë, e dalë vërgjisë orë gjëna. Shka tha, këmë e për halal, për halal, këtë me halal me njërë se ka. Kështë për halal, aha, për vaqë, kanë këto, tuknu. Po, anë shka? Shala, ma shala, anë dhe artist, pëse shka? Qëpa njërë që këmë e honë që të qurë anë, me honë që o të bojt, i ka bojt durët, heloqa, mikrofonin dhërë, ma i letë asas, një gramë si ko, del aty, hajde, hajde, se të nukë, këqisin bakshishë, ha? Haram biti, haram gjiti. Qysh i ka bo, i ka shku më të gjohë. E tashti ka do me hon njërës e me këtina, ashka? Po qëfar njërës e me... Asë tutë është i kime deka? Una? Po. Ju kime dek, po sot jam gjohë bile të rëshka sështë. Njërës e në huja? So mëre e hu... O ti, që më keni tek me, a ha njërës e në huja? Në pore t'ja ku morë, Martin. Pore t'ja ku morë njërët. Edhe atë këmë thonë që unë s'kam me t'i kështu t'i këthajmë kjo, atë këmë thonë. Po. Se të shnoshët Martini, sa datë, shumë mirë, në në qullë ahitë. Ja, në këshullë. Qka që po tonë? Ja, ka dole. Mas porën nuk jam konë smutë kur një jetëme. Qysh? Kur një jetë të doktora, kur asë një këcion marë, s'kam një jetëme. Hajte. E para. E dyta që ti nuk ka nevojë për me punu, as me e prek punën me dorë, se e mojë unë me tanat mirat, po as nuk ja dëmë punën, ashtë të kështu. E mojë vetë nëme. Po ta që pavarësu. Tash më shalegur. E pavarës, më boj pavarë për tu. Musu pa shen! Pisin e herë. Se da të që që pisa. Musu pa shen! Bor shpetere, ma. Si u je borë, më skrupshi, më s'pëmumë. Tani, këtë thotë unë jem këmëtor. Mase ti kam. Këtë orë në nëzicën. Dhe për postë, marim fetën i me postë. Për 35 me herë. A bo të këtë kje zhurë, bre. Ma më stë. 350.000 më paskon, bre. Si kësha unë sytë, bre. Që mërë ta shqysha dhe këqyra dhe me të nëzohën, faj, baca bibë. Mosë t'i kam po matorët e kina, mashinën e kina, me polerë, me nëzemi, me këtë, t'i kam po në garajt, erë njeri hujësat mi blesan e tu apjera hovecit. Kishë do është mi shqit. Ato t'i këtha jone. Po, a? Ato i kite one, t'i këtha jone. A, në regull. Mirë, shqeqer. 35.000. Po. Që i këvonë, që po thuj i kam vonë për ty. Ato t'i api one, centem cent. Ah, mirë. E pjenë ka është bodallë, në kurë se kësha më konë, po u shka tëp një bo, ma për të si më vro, a mret, s'ka sopë se 42 dorsme e kishtë gudita. Ku, së një hub dorsme. Kaka, dhe që kjo janë bo në vakim arme hinë shpet huj. Një hinë jetë huj në shpet. Kur ta ki vlavi nënç, shka s'bën vakim. Po ti jo nënç, po ti as 5.3 nuk jemi, ta ma rovë të zotë i ftyre. Aha. Më mërë se më unë bane horë të njërë është artist të morën vesh, krejtë të strada, e poshë zotët që s'folë me kanë. Më konë, seone, poshë zotët. Ja, s'folë, e, shka? Ja, po më vjen kesh këtë talarëzhime, po të la. Që stupë, e këpo që jo. Se datë, une, mashina të bi, kej shka të ka morë. Po. Por e 35.000 të bi, edhe ata dukat, me me në zotët, shkuj me në zerën. Aha, mirë shumë. Shka keni bo për a borë për kësisen është me rovesh me këto. 6.000 euro, ja ku më. Kanë shku ato, më rrujt i briski berberit për ufla. Ja të s'këthejmë, bëtë.
Po sanë s'kishe pa bo, por jashtë s'ki punu, veç. Macinat e preshta mi kema. Që? Macinat e preshta. Pi Gjermani e i kumpru, ka të macinat. Si kjo prashaj e kujna është? E jam, ja. Shka të urban, ndrën, tash, e jo, unë tash i tatu, i tishtë e këti. Ja, jam, ja, kjo. Shka shkë tash, a ty të kam bërgjë, shka? Dive. Ha? Mori s'te 2.000, miki. E këti e pja qështu. Po, 22.000 për prashaj, a? A, po, po ngrek. Ti në 35.000, a? Ka, 3.5, ish. Po të lojke, po të kalëzë. Asfalti, po të prebelke. As dip se erë, he ma zëmak. E, vëlloh, e më shtina me zërë. Ose jam mirë, baca bim, zanë. Ja, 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 jemi. Ose jam mirë. O, Martina, jemi. Se data ki ujë. Po, po, ta bini ujë. Se data, na, që, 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 ta bini. Që, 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 Bire, bire dhe ujë, bire dhe ujë, bire. Qu, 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 se mirë. Se data! Qu, o, Martin, hajtë se... Li, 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 qështu bërë atë? Qështu bërë atë? Jo, bre, jo bërë se kom po kërë kështu. Po kërë së mund, mërë. Pa kërë qenë, bërë se se kërë kështu. A? Martin. Mështani. Qu, Martin, qu, qu, Martin. Martin, qu ka ordoje, hej! Po, po. Ka ordoje, se si... Njëm. Qërëm? Qa bidu uj. O, që unë farë, që, po, që, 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 a, o, këfjell, a, bidojmë. Qërtë, ha, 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 që shkëra të nëna, që, që shkëra të nëna. Se daf, ha, që, herë, po, ha, dhe se daf. Në më supera pa bon burri për 35.000 €. O, edhe 22.000 typer. A në dhe, që unë... A e mje, që, merë pi kuj pjesë, a, o. Që, o, këfjell, a e mje. Ha, që. Ma shumë pirovët kësë e sotë që përpunime. Po, hajte, shkam zhjetë mu me këtë dalavajgjitë. A mu nëshme më prej derin promje, vlotka. A përja falj, bre. Se që shka u bo falje. Prej të më të këtë erin promje, bre. Se sa mje pizamës. Qfar të falj me të mërgjeti, ma së falj. I, që ma së falj, ti se... Kjo që shtë të reci një... Zarë, pa më shene gojnë, lërgjitë. Shune për balën se ose këm gojnë. Më shene gojnë. Po, po, bre, i deku me konë një gjallë. Valla, mashalla, lumë nona që t'ko, je i mirë ti je, pa fjallë ti nale. Qo, Martin, qo. A je mirë tash? Qo. Qo e ki bak shesh pimilishe? A ma dhe mundi? 35.000 bronë. Po, a? A, i farim njështë. Qënu, qënu, këta këta. Hada, po zotë të ftyrën ta marroft. Po zotë të ftyrën ta marroft. Se datë bama halal. Halal, halal. Po e të kinë promje. Po, a. Merë të vesh me këta për shpije për sene. Ka të dhera. Knina, knina, Martin, knina o dhera, knina. O bache. Atë për cilë i martë. Ja, ja, ja se mirë jam, mirë. Po, o bache. Ja se mirë jam. Amonin jam kam. O, dy shka po të mi ho thonë. Në gani. Bache. Këtë një tre ditë bache. Gje, sët, edhe njësër. Gje ka shku, sët, tajna, kështëm zdeja i gjonë, se për njësër më s'flosë. A mo një jam ka më së bo një brasione. Mo përse pasha zotin qeq farë dhe regje, e këm pru vetin. Unë një mësu gojlë së këm. O, bacë, moni se më s'ja kalë një zemrën vlavë, që shkaj bonë. Më 5 porës t'ja, qërpikës më dridhë, s'ni, më ka hupë mua e mrenëshme, o bacë, as një dhimë për to. Vlavin të vishë pare e këshyri. Së bënit si ju. Aj me dhe tajtar, me dalë për shpijë. Në bilit 35.000 €. I fituva. Edhe shtu 12.000 unë e zdenë. 1.47.000 si vjetën e minja me të pravullit në përboja. Me të shkri kësme. Kua? Ue, o gjemë, ka shku të bu? Përse të kërkoni kur mund të gjeni? Ju presin mbi 250 makinat të reja dhe të përdorura prej markave më të njohura. Albini Auto në Rymlang, Tyri, është partneri juaj i parë për makinën që ju dëshironi. Na vizitoni dhe befasoni me ofertat tona ose klikoni në webfaqen ton www.autobizalbini.ch. Albini Auto, ne kemi qelsin e makinës së ëndrave tuaja.